Kosova ndërkohë përgatitet për zgjedhjet e jashtëzakonshme, ndërkohë që qeveria e re do të përballet me mundësinë e bisedimeve për të ashtuquajtura çështje praktike me Beogradin. Por disa analistë, si vëzhguesi i Ballkanit James Pettifer, mendojnë se bisedimet të tilla mund të shoqërohen me rreziqe dhe qeveria e Kosovës mund të mos jetë e përgatitur. Kolegu ynë Ilir Ekonomi njofton. Në ndryshimin e perëndimit, Serbia ka rënë dakord për dialog të hapur me Kosovën, por vazhdon me këmbgurje të mos e njohë pavarësinë e saj. Historiani dhe analisti James Pettifer, autori disa librave për Ballkanin, i cili është duke shkruar një histori të UÇK-s, mendon se bisedimet të tilla, përveç se i rrisin Serbisë legitimitetin dhe imazhin në komunitetin ndërkombëtar, shoqërohen me rreziqe. Qeveria e Kosovës nuk është sa duhet e qartë për rreziqe të tilla, sepse është e lehtë të fillosh të bisedosh për këto gjëra, por pastaj mund të vihesh përpara trysnisë për të biseduar mbi diçka tjetër. Prishtina dhe Beogradi kanë qenë angazhuar edhe në të kaluarën në të ashtuquajtura bisedime për çështje praktike, siç ka qenë problemi personave të zhdukur, por pa sukses. Megjithatë, çështja më të thjeshta praktike, si ajo e targave të automjeteve, mund të ishin zgjidhur me kohë edhe pa bisedime, por Beogradi nuk është treguar i gatshëm. Udhëheqësit e Kosovës, duke përfshirë kryeministrin Thaçi, nuk kanë paraqitur deri tani argumente se pse këto lloj bisedimesh mund të jenë të suksesshme. Ndërkaq që evropianët nuk po arrin të flasin dot me një zë për Kosovën, janë 5 vende të Bashkimit Evropian që ende nuk e kanë njohur sovranitetin e Kosovës. Çështja që shtrohet është se a mundet që në këto kushte Bashkimi Evropian të ketë rol udhëheqës në këto bisedime? Çështja më e madhe këtu është nëse Bashkimi Evropian mund të vërë rregull në shtëpinë e vet, pra që çdo vend i tij pa përjashtim ta njohë Kosovën e pavarur. Nëse nuk e bëjnë dot këtë, ata nuk mund të kenë rol drejtues në këto bisedime. Por çfarë roli mund të luajnë Shtetet e Bashkuara? Administrata amerikane është e zënë me shumë probleme të pasgjitura në botë, dhe sekretarja e shtetit ka një punë mjaft të vështirë. Por sipas profesorit Pettifer, Amerika mund të luajë një rol të posaçëm në këtë aspekt. Shtetet e Bashkuara duhet ta bëjnë të qartë se pavarësia e Kosovës duhet të njihet nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian përpara se BE-ja të fillojë të luajë një rol kryesor. Përndryshe nuk do të bëjë gjë tjetër veç se do të përkthejë Serbia. Me zyrtarëve ndërkombëtar, duket se ekziston ideja se sa më shumë bisedime të tilla për çështje praktike të zhvillohen, aq më tepër do të harrohen problemet e mëdha, siç është mosnjohja e sovranitetit të Kosovës nga Serbia. Ndërkohë, një tjetër problem i madh është veriu i Kosovës, i cili vazhdon të jetë jashtë kontrollit të Prishtinës. Bashkimi Evropian po zbaton standarde të dy fishta sepse asgjë nuk thuhet për rolin e Beogradit në destabilizimin e Kosovës veriore ose për strukturat paralele dhe rolin e qeverisë serbe në aktivitete të ndryshme atje. E gjitha kjo është lejuar dhe në këtë mënyrë sundimi i ligjit kërcënohet. Nuk është e qartë nëse Bashkimi Evropian ka ndonjë plan konkret për të ashtuquajtura bisedime për çështje praktike, por të paktën deri tani asnjë plan i tillë, nëse ekziston, nuk është bërë i ditur. Për zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, Washington.